E mirë se vini në një video të re. Po luajmë Roblox me një lojë që thirret Plants vs Brainrots. Atëherë, sot do mundohemi të marrim Brainrotat të ri edhe Plants të ri tek Seed Shop. Atëherë, ne presim për Brainrotat. Për shembull, po e them, mundeni të hyni tek serveri im, me bëni friends edhe do jap giveaway njëra nga këto Brainrotat ose Brainrot ose Plants. Okej. Atëherë, kjo është video ime e parë që e bëj në YouTube. Dua që të kap 50 subscribe ose më pak, deri në 30 subscribe dhe 20 like. Edhe do jap giveaway një brainrot edhe një plants. Atëherë, le të presim se çfarë do gjejmë në këtë, se çfarë do na japi admini. Nuk është update, por po pres nga që kam bërë rebirth edhe kam marrë këto kartët e fatit, edhe është dhe 10 x10 luck fati. Le të presim për mythical ose limited. Presim për random brainrota. Edhe si që thash edhe i herë, është video ime e parë. Edhe unë do të tregoj shumë video si kam të bëra, do të tregoj gjitha, do i hedh në YouTube. Du të kap sa më shumë subscribe edhe shu. Le të presim, le të presim. Kush do në trade, le të më thoje, kam këtë Luls Trafiko, këtë Meuozi Sushino, kjo macja me sushi, edhe, o, bosi, shalla diçka e mirë, le ta presim, le ta presim, le ta presim. Hajde, hajde, merreni, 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 shpejt, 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 shpejt. Okej, mund ta marrim. Kush e don këtë boss, e jap për free, se s'kam që du. Është kot. Atëherë, le të shohim le të tregoj se çfarë brainrotash kam tjetër, po deshet edhe për trade. Kam dhe këto, kush i don Los Secolitos edhe këtë baby pepperonci and marmelata. Edhe kam, po deshet për trade, kemi dhe këtë Los Mera Carrots, e krijova sot me një karroc dhe një Los Traleritos. Kush do në trade, kam edhe tjera më të mira. Kush do në trade, le të më thoje. Të ndryshim pak venin. Okej. Po pres, po pres. Le të hapim këtë vezën, shohim çfarë do na bjeri. Atëherë, shalla diçka e mirë. E di sepse këta s'kushtojnë shumë, po e jap free njerëzve. Okej. Për gjithë ju që doni brainrota free, si në Steal a Brainrot dhe si në Grow Guard, në Plants vs Brainrots, po deshe jap dhe në Grow Garden, jap çfarë doni, në cilën lojë doni ju. Atëherë, presim, presim. Si që po e shihni, kjo është akaunti im. Nëse kam dhe. Një account tjetër, si kam server privat. Edhe aty, në server privat Steal a Brainrot, aty po deshet unë ju jap Brainrota free, por do të bëj friends me atë accountin tjetër, edhe Brainrotat i kam këtu. Edhe ju jap Zombi Tralalero, Las Tralaleritas, këto. Kush do të trade me Robux, se kam edhe Los Combinaciones me atë mutation flake, edhe Rainbow me e kam marrë në kur u bë update-i ishte shtunën e kalume, si do Los Lucky Block Rainbow dhe mora, më qëlloj. Kush e do trade, e jap për 800 Robux ose 700. 225 milion për sekond jep. Kush do në trade për pa scam, ai që bën scam për herë do të jep një pari, se nuk besoj njeri dhe nuk jam scammer. Okej. Sepse vetëm kjo del. Një të fillon, një të fillon. Mateo. Mateo. Mateo s'ka që në duhet. Atëherë. Le të presim. Okej. Kjo.